kriza u shkakton probleme punëdhënësve, Maqedonia veriu do të importoj fuqi punëtore nga vendet e tjera. Ministri i Drejtësisë fton gjitha partitë që të bëhen bashkë për të miratuar kodin zgjedhor. Ish drejtori i doganave lirohet nga akuza për keq përdorimin e 2.5 milion eurove, lënda e tij është vjetruar. Ministria e Arsimit do të shqyrtojë mundësinë e shkurtimit të materialit të maturës. Të ndruar shikues, përshëndetje. Autoritetet po kërkojnë mundësi për të sjellë punëtor nga jashtë vendit. Zëvendës kryeministri për çështje ekonomike Fatmir Bidyçi deklaroi se ekonomia ka nevojë që disi ta mbulojë atë zbrastirë të mungesës fuqisë punëtore. Bidyçi ka deklaruar se çdo ditë më shumë kemi kompani që tregojnë se shumë rënd gjejnë fuqi punëtore. Ai foli edhe për mundësinë e ngrirjes së çmimeve të sheqerit, vezëve dhe orizit, duke sqaruar se qeveria është duke pritur analizat zyrtare nga Ministria e Ekonomisë. Republika e Maqedonisë së Veriut do të importojë fuqi punëtore nga vendet e tjera. Zëvendës kryeministri për çështje ekonomike Fatmir Bytyqi tha se autoritetet po e shqyrtojnë mundësinë për import të fuqisë punëtore dhe se për momentin janë duke u realizuar bisedime me odat ekonomike për të qartësuar se në cilat fusha do të bëhet kjo. Ekonomia ka nevoj që disi të ambush atë zbrastire të mungesës së fuqis punëtore. Fakt është që çdo ditë më shumë kemi kompani që tregojnë se shumë rënd gjejnë fuqi punëtore nga ajo që e ka në dispozicion në agjencin për punësim ose edhe nga ata që nuk janë lajmëruar në agjenci. Ka nevoj për import të fuqis punëtore sepse migrimi duket hapur jo vetëm në Maqedoninë e Veriut, por në të gjithë Ballkanin Perëndimor edhe në Evropë. Bytyqi foli edhe për mundësinë e ngrirjes së çmimit të sheqerit, vezëve dhe orizit, duke sqaruar se qeveria është duke pritur analizat zyrtare nga Ministria e Ekonomisë, lidhur me çmimet e makaronave dhe produkteve të qumshtit, të cilat nga nesër duhet të jenë me çmim më të lirë për 15 dhe 10%. A i tha se tani për tani ulja e çmimeve është shumë e vogël. Ulja është shumë e vogël, por reagimet janë pozitive që në datën 16 mars të gjithë do të kenë tashmë çmime të ulura, sipas asaj që u përcaktua. Sigurisht që në datën 16 mars produkte do të arrijnë çmimin që është vendosur dhe nuk shohim se nuk ka vullnet nga ana tjetër. Zëvendës kryeministri sqaroi se vendimet për ngrirjen e çmimeve nuk janë marrë për të dëmtuar askënd, por janë marrë për të mirën e qytetarëve. Ministria Punës dhe Politikës Sociale informoi se pensionet në muajin mars do të rriten për 8.4%. Korrigjimet e pensioneve bën sipas lëvizjes së indeksit kostos e jetesës në vlerë prej 50% dhe rritjes së pagës mesatare. Pensionet në muajin mars do të rriten për 8.4%, ka njoftuar nga Ministria e Punës dhe Politikës Sociale. Ligji për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për sigurimin pensional dhe invalidor, parashë një mënyrë të re të harmonizimit të pensioneve, ku gjatë llogaritjes merren parasysh rritja e kostos së jetesës dhe rritja e pagës mesatare. Kjo metode harmonizimit të pensioneve mundëson një rritje reale të pensioneve në raport me pagat, pra me rritjen e pagës mesatare do të vazhdojnë të rriten edhe pensionet. Korrigjimet e pensioneve bëhen sipas lëvizjes së indeksit të kostos së jetesës në vlerë prej 50% dhe rritjes së pagës mesatare të paguar për të gjithë të punësuarit në Maqedoni në vlerë prej 50%. Harmonizimi pensioneve të shtatorit që u paguan me modelin e kombinuar minus 50% rritje të pagës mesatare dhe 50% rritje të kostos së jetesës, pra përshtatja ishte në masën 6.8%, rritja në paga 6.6% dhe rritja e kostos së jetesës 6.9%, me të cilin pensioni mesatar u rrit nga 16.328 denar në 17.666 denar.
Nga Ministria e Punës dhe Politikës Sociale sqarojnë se harmonizimi pensioneve të muajit mars, sipas metodologjisë, do të rritet për 8.4%, rritja e pagave 6.1% dhe rritja e shpenzimeve për jetesë 10.6%, me çka pensioni mesatar do të rritet nga 17.666 në 19.150 denar. Me vendim të qeverisë, edhe paga minimale nga muajin mars është rritur për rreth 2000 denar, nga 18.000 denar në 20.175. Partit politike ftohen që me konsensus të miratojnë kodin e rizë gjedhor. Mesazhin e ka dhënë sot ministri i drejtësisë Krenar Lloga, i cili tha se është e nevojshme që të hartohet një model sipas cilit do veprohet në drejtim të përgatitjes së kodit. Sipas Llogës, ky është edhe rekomandimi dhënë nga Komisioni i Venedikut. Ministri i Drejtësisë Krenar Lloga i bëri ftesë të gjitha partive politike që me konsensus të miratojnë kodin e rizë gjedhor. Ai tha se nisma e tij është që subjektet politike të ulen në një tavolinë me qëllim që të hartohet një model sipas të cilit do të veprohet në drejtim të përgatitjes së një kodi të rizë gjedhor. Pasi sipas tij, ky është edhe rekomandimi dhënë nga Komisioni i Venecias. Në raportin e fundit për zgjedhjet e parakoshme parlamentare, misioni posaçëm i vlerësimit të zgjedhjeve ODIHR bëri të qartë se ka ende një sërë çështjesh në kornizën ligjore për zgjedhjet që duhet të zgjidhen. Kodi zgjedhor do të rishikohet në mënyrë gjithëpërfshirëse që të mund të harmonizohet brenda kornizës dhe me ligjet e tjera përkatëse, në përputhje me objektivat e OSBE-s, detyrimet ndërkombëtare dhe praktikat e mira. Lloga gjatë konferencës e reformat zgjedhore në Republikën e Maqedonisë së Veriut sqaroi se Ministria e Drejtësisë është në proces të formimit të një grupi pune për të gjetur zgjidhjen më të mirë të mundshme. Gjithashtu, ai bëri thirrje partisë opozitare VMRO-DPMN që të marrë pjesë në këtë grup punues. Qëllimi im i qartë është që kodi zgjedhor të jetë përgatitur para zgjedhjeve të ardhshme, ndërsa nëpërmjet një procesi gjithëpërfshirës të garantohet siguria juridike me atë që do të dëgjohen mendimet nga të gjitha partitë politike. Apeloj VMRO-DPMN si parti më të madhe opozitare të kontribuojë dhe të nominojë antar të saj në grupin punues. Jam i pajtimit që kryetari i grupit punues të jetë propozim i tyre. Lloga më të ishtoi se kodi zgjedhor duhet të hyjë në fuqi të paktën 6 muaj para zgjedhjeve, që institucionet të mund të përgatiten dhe pa vështirësi të zbatojnë ndryshimet. Funksionarët e BDI-s kanë vazhduar me takimet e ndara me qytetarët, Ardan Grubi dhe Bujar Osmani u takuan me banorët e Çajirit, ndërsa Izet Mexhiti dhe Blerim Bexheti me banorët e Treboshit të Tetovës. Grupi i zjarrit nga BDI gjatë ditës së djeshme ka realizuar takim me banorët e Treboshit të Tetovës, ndërsa zëvendës kryeministri i parë Ardan Grubi, funksionar shtetëror dhe ministri i punëve të jashtme dhe njëherit edhe koordinator i sapo emëruar për Çajirin Bujar Osmani, kanë takuar banorët e Çajirit në teatrin e Shkupit. Nën kryetari i BDI-s Izet Mexhiti nga Tetova tha se pologu u hum të rësisht nga BDI-a për shkak se, siç thot Mexhiti, të frymës artaniste, të cilët e krijoi zëvendës kryeministri i parë Ardan Grubi mes ministrave dhe aktivisteve. Sonte nga banorët e fshatit Trebosh marrin porosin që ata dhe pologu janë kategorikisht kundër Ardan Grubit dhe këtij ekzekutivi të dështuar. BDI buron nga populli, prandaj edhe ne nuk do të ndalemi, do të shkojmë më çdo vend banim ku dëgjohet fjala shqipe, për të bashkëbiseduar, për të dëgjuar hallet dhe dertet e popullit shqiptar. Mexhiti tha se e kanë për obligim që ta demaskojnë si që shpre ai këtë ekzekutiv të 2% që luan futbol e basketbol në zyrat luksoze, në kohën që populli përballet me sfida të llojeve të ndryshme. Ndërkaq, Grubi nga Shkupi ka deklaruar se Ali Ahmeti i fton të bëhen të gjithë bashkë. Sa i pari jo e ban jetin e pastër, edhe ne kur të abojmë, edhe ne kur të halitemi, na të bëmë bashkë. E nuk duhet të arritët mendja se mi bunë më të mdhej se Ali Ahmeti. Së mbohët asnjoni nga ne, më i masë Ali Ahmeti. Takimet me qytetarët nuk do të ndalen, pasi nga të dy taborët njoftojnë për një gjë të tillë. Grupi i zjarrit të enten do t'i takojnë banorët e Tetovës, ndërsa nga pjesa tjetër e BDI-s ende nuk e kanë precizuar se kur dhe ku do të kenë takime. Ish drejtori i doganës Dragan Daravelski nga sot është i lirë.
Gjykata penale shkupe në lojë dënimin e shqiptuar në vitin 2008 për shkak të vjetërsimit absolut të lëndës. Me vendim të gjykatës, ndërpritet për gjithmonë procedura për ndjekje penale ndaj Taravelskit. Ai u dënua me 7 vjet burg në mungesë në vitin 2007. Ai ka dëmtuar buxhetin e shtetit me 2.5 milion euro në periudhën 1999-2002, ndërsa tani ai as nuk do duhet t'i kthej parat. Gjykata penale në Shkup ka liruar nga akuza ish drejtorin e doganave Dragan Taravelskin, në arsyetimin se vepra e tij është vjetërsuar. Këshilli gjykues në gjykatën penale ka marrë vendim për ndalimin e ndjekjes penale për Taravelskin, pasi vepra për shpërdorimin e detyrës zyrtare është vjetërsuar, me çka i hiqet dënimi prej 7 viteve burg. Pas kërkesës për përsëritjen e procedurës ndaj të akuzuarit të Dragan Taravelski, parashtruar nga avokati i tij më 10 janar 2023 dhe me kërkesë të Këshillit Penal, u lejua përsëritja procedurës dhe i njëjti vendim u vërtetua nga gjykata e apelit. Kryetari i Këshillit Gjykues, pas shterjes së debatit, ka konstatuar se ka hyrë në fuqi vjetërsimi absolut i ndjekjes penale për një vepër të kryer në periudhën 2001-2002. Një muaj më parë, Dragan Taravelski doli nga burgu i Drizovës, ku dërgua pas arrestimit në kufi. Lirimi nga burgu ishte pas vendimit të gjykatës penale për përsëritjen e procedurës, megjithse dihej se kjo nuk kuptonte vjetërsimin e lëndës. Taravelski u ndoq penalisht për keqpërdorim të pozitës dhe autoritetit zyrtar. Sipas akuzës, veprën penale ka kryer nga viti 1999 deri në vitin 2002. Kodi penal parashikon se për veprën penale mund të caktohet maksimumi 10 vjet burg. Vjetërsimi është në 20 vjet, pra në vitin 2022. Ish drejtori i doganës Taravelski ka kaluar 20 vite në arrati jashtë Maqedonisë së Veriut. Në Serbi ka marrë edhe në shtetësinë serbe. Ai kishte flet arrest ndërkombëtar dhe u arrestuar në vend kalimin kufitar Tavanoc. Ministri i Arsimit dhe Shkencës Jeton Shaqiri paralajmëron se javën e ardhshme do të shqyrtohet mundësia për shkrutimin e materialit të maturës shtetërore. Ndërkohë, organizata për dialog dhe afrim të gjimnazistëve do t'i dërgojë një kërkesë kuvendit dhe qeverisë për të lehtësuar dhënien e provimit maturës shtetërore për gjeneratat e këtij viti. Javën e ardhshme do të shqyrtohet mundësia për shkurtimin e materialit të maturës shtetërore. Këtë e paralajmëroi ministri i Arsimit dhe Shkencës Jeton Shaqiri, i cili tha se duhet të rishikohen rregulloret ligjore, respektivisht se çfarë lejon ligji që të ndryshohet në lidhje me kërkesën e maturantëve, duke qenë se provimet e maturës shtetërore tashmë janë të caktuara. Ai bëri të ditur se javën tjetër do të mbaj takim me qendrën shtetërore të provimeve për të analizuar se çfarë mund të bëjnë në këtë drejtim. Një pjesë e materialit që u është shpërndarë nxënësve të shkollave të mesme është radhitur sipas mënyrës se si është zbatuar matura e vitit e kaluar. Por megjithatë, jam i hapur që në periudhën në vijim të zhvilloj një takim tjetër me qendrën shtetërore të provimeve si një institucion që i përgatit të gjitha fazat e realizimit të maturës shtetërore dhe ta shohim mënyrën se si duhet të realizohet. Kryetari Unionit të Shkollave të Mesme Luka Pavićević ka bërë të ditur se asambleja e përgjithshme tyre do të vendosë për këtë çështje brenda 1 deri në 2 javë, dhe se ata janë në kontakt të çdo ditë me gjimnazistët nga qytetet ku kanë del dhe po mbledhin propozime dhe ide për t'i analizuar më pas. Ndërsa organizata për dialog dhe afrim të gjimnazistëve do t'i dërgojë një kërkesë kuvendit dhe qeverisë së Maqedonisë së Veriut për të lehtësuar dhënien e provimit të maturës shtetërore për gjeneratat e këtij viti, qoftë për të shkurtuar materialin ose për të reduktuar numrin e provimave të brendshme. Provimet eksterne të maturës shtetërore janë caktuar në datat 26 maj dhe 10 qershor. Konvikti i ri për studentët që po ndërtohet pranë Universitetit të Tetovës pritet të jetë gati vitin e ardhshëm akademik. Punimet ndërtimore kanë përfunduar plotësisht, ndërsa aktualisht po pajisen dhomat dhe gjitha hapësirat e tjera që do të jenë në dispozicion të studentëve, të cilët studiojnë ose që do të vendosin studiojnë në të ardhmen në këtë universitet shtetëror dhe që do të kenë nevojë për akomodim. Ministri i Arsimit Jeton Shaqiri tha se ky është një investim shumë i lartë nga ana e ministrisë dhe është në fazën përfundimtare të realizimit. Ky që e konviktit me infrastrukturën ujësielësit dhe energjisë elektrike të qytetit. Konvikti i ri në qytetin e Tetovës mund të akomodojë rreth 300 student.
Vazhdojmë të jemi me lajmet. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen e ka ftuar Kosovën dhe Serbinë që ta shfrytëzojnë propozimin e Bashkimit Evropian për të normalizuar marrëdhëniet. Në një takim me korrespondentët e agjencive europiane të lajmeve, von der Leyen ka thënë se pret që këto dy vende ta shfrytëzojnë rastin në takimin e radhës, si dhe ashtu që të japin kontribut për stabilitetin e rajonit dhe në rrugtimin e tyre drejt BE-s. Kemi një plan të Bashkimit Evropian për normalizim në marrëdhënieve mes Prishtinës dhe Beogradit. Mendoj se ai përbën një rast për të dyja palët që ta shfrytëzojnë momentumin, sepse normalizimi është kyç për sigurinë, stabilitetin dhe prosperitetin e rajonit, ka thënë shefja BE-s. Ajo pret që palët të jenë konstruktive në takimet e radhës, e pyetur se cilat do të jenë pasojat nëse nuk arrihet ndonjë marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë në këto takime. Ajo ka thënë se së pari duhet zhvilluar negociatat e pastaj duhet parë rezultatet. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti serb Aleksandar Vučić do të takohen më 18 mars në Ohër. Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani deklaroi këtë të martë se i kanë analizuar 15 modelet europiane të Bashkimit Evropian për drejtat e pakicave në Kosovë. Megjithatë, sipas saj, modeli që ka aktualisht Kosova është më i miri. Në një deklarim për media, ajo tha se Kosova është e gatshme të diskutojë elementet europiane, por jo që shkelin kushtetutën e vendit. Osmani foli edhe për takimin e 18 marsit që do të mbahet në Ohër mes kryeministit Kosovës Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić. Ajo tha se nuk pret që Serbia të ndryshojë në dialogun me Kosovën, pasi sipas saj, ajo kontribut vetëm pra në këtë proces e ka pasur vënien e pengesave. Modelet të cilat janë prezentuar, të 15-at nuk kanë të bëjnë me asociacione, janë modele të drejtash për pakicat. Pra, së cila prej tyre janë modele të cilat disa japin më shumë të drejta, në disa modele ka më pak të drejta, sësa që tashmë Kosova ju jep pakicave apo komuniteteve jo shumic. Ne i kemi analizuar gjithë këto modele dhe natyrisht ka elemente që mund të merën prej së cilës prej tyre, por unë do të thoja sërish që modeli më i mirë, shumë më i mirë se të gjitha ato 15 është modeli aktual që e ka Republika e Kosovës. Megjithatë, ne jemi aty për të diskutuar elemente të tilla në mënyrë që në Kosovë të kemi gjithë përfshirje, të kemi diverzitet të vazhdueshëm. Marrëveshja e grurit në përmjet detit zi që lehtëson eksportin e produkteve bujqësore Ukrainase është gjatur si pas kushteve të më parshme, tha zëvendës ministri jashtëm rus Aleksandar Grushko si pas agjencisë së lajmeve TASS. Në të vërtetë, marrëveshja u zgjat me 60 ditë, tha Grushko për TASS. Ukraina do të përmbahet kushteve të një marrëveshje të nënshkruar më parë për një zgjatje 120 ditore të nismës së eksportit të grurit të detit zi, tha sot një zyrtar i lartë i qeverisë ukrainase, që kur Rusia dhe Ukraina nënshkruan nismën e eksportit të grurit të detit të zi të mbështetur nga OKB-ja në Turqi, më 22 korrik miliona ton dritë dhe produkte të tjera ushqimore janë eksportuar nga portet e Ukrainës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britania e Madhe dhe Australia kanë zbuluar detajet për planin e tyre për të krijuar një flotë të re për nëndetëseshme energji përthamore. Ky hap sinon të kundërshtojë ndikimin e Kinës në rajonin e Indo-Paqësorit. Plani parashikon që të sigurojë Australisë nëndetëse luftarake me energji përthamore nga fillimi i vitit 2030 për t'u kundërvën ambicieve të Kinës. Duke folur gjatë një ceremonie në bazën detare amerikane në San Diego, i shoqëruar nga kryeministri australian Anthony Albanese dhe kryeministri britanik Rishi Sunak, presidenti amerikan Joe Biden e quajti marrëveshjen e partneritetit AUKUS 2021 një pjesë një angazhimit përbashkët për një rajon indo-paqësor të lirë dhe të hapur me dy nga alatët më të fortë dhe më të aftë të Amerikës. Sipas marrëveshjes, Shtetet e Bashkuara do të shesin Australisë tre nëndese amerikane Virginia me energji përthamore në fillim vitit 2030, me opsionin që Australia të blejë edhe dy të tjera, nëse është e nevojshme. Ndërkohë, kryeministri Rishi Sunak theksoi se në 18 muaj që nga prezantimi i aleancës AUKUS, sfidat ndaj stabilitetit global vetëm janë rritur. Sunak e quajti këtë një partneritet fuqishëm, ndërsa kryeministri i Australisë u shpreh se ky është investimi më i madh në aftësinë e mbrojtjes në të gjithë historinë e vendit të tij. Po mbyllim këtu këtë edicion të lajmeve të ndruar shikues për të lënë sërish takimin në orat 18:55 me lajmin qendror. Mirëmbështetje atëherë.